Pamjetërën da, arin polar po han njëri tjetrin. Një fenomenit mërshëm po bëhet i zakonshëm në Arktik. Shfaqja e kanibalizmit mes arinjve polar. Së bashku me ngrohjen globale, koronavirusin që po pushton Europën dhe ngjarje të ndryshme politike, ekziston një fenomen që prek specit e kafshve dhe i drejton ata në kanibalizm. Thonë studiuesit rus, shkrirja akujt të shkaktuar nga ngrohja globale, por edhe nga shtimi numrit të kompanive në Arktik, privon arinj polar nga mungesa për gjueti, kështu që ata detyrohen të kthehen në kanibalizëm duke sulmuar këlyshët e tyre. Shkencëtarët kanë konfirmuar se arinjt pasi vrasin antarët e specieve të tyre, mbulojnë trupat e tyre me borë dhe akull në mënyrë ta përdorin përsëri në të ardhmen.